Inspektorët e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit Vendor Durrës kanë qenë paraditën e sotme në zonën e njohur si Kodër Vila për të prishur një mur rrethues të vendosur midis dy banesave, por kanë hasur në kundërshtin e pronarëve të këtyre shtëpive. Secili nga përfaqësuesit e dy familjeve që prekeshin nga ky vendim e kanë cilësuar si të palishëm këtë veprim, pasi janë të përfshirë në një proces gjyqësor me objekt pronën. Duke folur për mediat, anëtarët e këtyre familjeve kanë deklaruar se nuk janë lajmëruar më parë nga ky institucion. Zona e Kodër Vilës është bërë zonë krimi. Dhe gjithë kanë falsifikuar dokumentet. Dhe një nga ato kam këtu. Dhe vjen edhe dhe thotë do shtoka ime, shtëpia ime. Në 2008 ka ardhur me shem murin dhe e ka pa që kam dokumenta dhe nuk e shem. Këto vinë pa lajmëruar. Duke pas parasysh që kjo është në ndjekje penale nga taks forca, këto vin unë jap intervistë në përgjithësi. Thim kompensimi prona, si që dim, se si që janë bo lëvizit gjithë në hipotekën e Durrësit, në kadastrën e Durrësit, në kompensimin në prefekturat, në bashkit, si që janë bërë gjithë thim kompensimet, janë bërë falsifikimet nga më të ndryshmet në këto lloj institucionesh, si që janë bo, një nga to jam e lunë këtu. Njoftime, asë filloj njoftimi. Kam pas një ke porta që më kanë një të tje ke porta, në baza sajt të thash kam shku kam kërku një mas sigurie ke gjukat administrative, si që o thash dhe më përpar, gjukat administrative, këshu është ligji, e përcakto ligji, nuk e përcaktoj unë, e përcakto ligji. Kam bo një mas sigurie, matë mas sigurie, unë pa presë të ndalë ajo dreq date që ndalë nga gjukata, dhe në momenti që ndalë ajo data nga gjukata, unë presë nga ana e imë të zbashkia Durrës, që respektohet të paktën disi. Ndërkaq, drejtuesi i imë të Durrës, Dorian Mema, ka shpjeguar situatën për mediat, duke që një prerë në qëndrimin e ti se do të finalizohi ditën e sotme prishje e murit rrethues, por pa prekur banesat. Nuk kanë lidhje as me subjekte politike që e ngatarën pjesën, thjesht do hiqet pjesa që kanë rrethuar pa leje ke prona teatrit. Kaq. Nuk ka lidhje. Kjo procedurë ka nisur 100 vjetor. Siç janë fare vërtet kjo se ne jemi njoftuar në zotrin 1952-shit. Nuk kemi zotë këtu, po kanë ardhur të tjerët na kanë marrë me zotë. O do tani lati herë të gjitha vendimet i kanë. Siç kanë bërë kallëzimin penal ndaj meje që janë njoftuar kohë më parë. Dhe nuk është problemi kallëzimi penal. Problemi është sepse kanë zonë pronën e teatrit. Do lirohet. Jo, nuk është vërtet se kemi zonë pronën e teatrit. Prona falsifikuar është çështje prokurorisë, nuk është çështje ime. Nuk ka lidhje me proces gjyqësor përveç një masë sigurie. Përveç një masë sigurie. Vazhdo të bëj punën e vet, një vendim ekzekutimi jonë. Nuk e njeh shtetin me dokumente. Po mi pra, le ta njeh. Megjithëse kanë hasur në rezistencën e pjesëtarëve të këtyre familjeve, Fadroma e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit Vendor Durrës ka realizuar prishjen e murit rrethues në këtë zonë.